profesion që ti e ke ushtruar më herët, ke qenë edhe fotografe e Zotit Rama, kryeministrit. Gjatë periudhës që ishte edhe në kryeministri, por edhe në opozitë. Ishte e vështirë të zgjidhje fotot e duhura, mbaj mend disa fotografi shumë bukura në fakt, të tuat, po gjithsesi duhet ta lë ty më shumë. Ajo backstage-i, është vërtet kaq detajist Zoti Rama sa thuhet? Un kam pasur një bashkëpunim të shkëlqyer me të. Dhe nuk e kam ndier asnjëherë këtë pjesën e detajizmit, sepse un jam që sa ish detajist, un jam 10 fish më shumë në gjën time. Kështu që e vlerësoj shumë se ka patur besim tek un dhe nëse qëllonte un, domethënë mund të jepja një lloj sugjerimi për diçka në lidhje me fotografitë dhe nuk jam ndier, domethënë që e si thua është mikromenaxhuar që bëhet kështu ose dhe mendoj që për këtë vlerësoj që prandaj më zgjodhi që ta bëja atë punë. 4 vite nuk jam pak, ka qenë një eksperiencë që më ka profesionalisht më ka rritur shumë, pa çka se unë vija gjamë, do të them me shumë vite eksperiencë përpara se të bëja të punë. Dhe pjesa tjetër pastaj nuk mund të them që ka qenë do të them varet në ditës. E vështirë për mua të përzihet jo, sepse unë ajo që qëllimi im edhe që në fillimet e mia, se fotografi është të tregoj histori, dhe më thënë storytelling. Dhe mua, kur shkoja në një event, sa do i thjesht, i vogël, apo sa do i rëndësishëm për ne si vënd, për fajsimi jashtë, apo... Për mua, i gjithmonë ka qenë rëndësishme që unë të tregoj një histori. Dhe e bëja këtë me imazhi, imazhi parë, imazhi... Dhe më thënë, ka një loj... Ka një loj logike. Po, ka një loj logike. Kështu që skenari... ishte shumë e thjesht pasaj për mua në momentin që bëja këtë loj, si bëja fotografi, të vendosja të krijoja një histori, jo se po e shpikja, se kur them të krijoja një histori, flas ta tregoja një histori. Do me thënë është be atë që ka ndodhi atje, sepse sikur që bëjnë shumë foto, po ka një loj sensi, ka një loj kuptimi, në mënyra se si ti e tregon një histori i hapave, fillimi, mesi, fundi, do më thënë në këtë sens.